Janë intensifikuar komunikimet mes Shkupit dhe Sofjes, ndërsa në periudhën në vijim pritet të intensifikohen edhe takimet. Kryeministri Zoran Zaev njoftoi se javën e ardhshme do të takohet me kryeministrin bulgar dhe aty do të caktojnë edhe një takim tjetër. Zaev tha se do të komunikojë me presidentin e vendit Stevo Pindarovskin, i cili sot kthehet nga vizita treditore në Rom, i cili ishte i shoqëruar nga presidenti bulgar Rumen Radev. Unë sot do dëgjohem me presidentin i cili kthehet pas dite nga Roma dhe do të mund bisedoj për detajet sepse ministri jon i punëve të jashtme Bujar Osmani tashmë ka kontaktuar me ministrin e jashtëm të Bullgarisë. Para dy ditësh unë bisedova me kryeministrin e Bullgarisë dhe u dakorduam për komunikime tjera këto ditë. Javën e ardhshme presim të realizojmë takimin e parë në pikën kufitare që përmes kryqit të kuq donohen 50.000 vaksina dhe në atë takim do të dakordohemi për takim tjetër mes kryeministrash, ministrat e jashtëm që të punojmë për detajet e zgjidhjes së problemit. Në anën tjetër, ministri i punëve të jashtme Bujar Osmani deklaroi se dy javët e ardhshme do të jenë kritike në negociatat me Bullgarinë për heqjen e vetos për paravendimit të mundshëm në Bruksel për të marrë datë për Maqedoninë e Veriut. Edhe ai bëri me dije se me qeverinë bullgare i kanë nisur komunikimet në të gjitha frontet. Pres ditën vjen të ketë edhe takime mes nesh që të mund të shfrytëzojmë këto dy javët që na kanë mbetur para vendimit të qershorit për fillimin e bisedimit. Unë nuk dua, siç thash dje, të rris pritjet e njerëzve, për shkak se e kaluara na ka mësuar se më nuk varet nga ne, edhe për kundër faktit që dosja jonë është perfekte në drejtim fillimit bisedimit, por varet nga shumë faktorë. Ministri Osmani më tej tha se takimet e Pindarovskit, Zaevit dhe të tijat po japin fryte. Ai prej që komunikimi me Bullgarinë të intensifikohet edhe më shumë në periudhën e ardhshme.